Për dëgjuar fillimet e këtij kuvendi, analizat, mendoj se kam humbur jo pak. Duke dëgjuar këtij lumi të shoqërisë, forcën e vërtet demokratike. Ne nuk do të pranojmë pushtetarë që çnerin varcit, poshtrojnë bashkëpunëtorët, dhunojnë fizikisht gazetarë dhe diplomatë. Kjo nuk është Shqipëria që duam, nuk është Shqipëria që ndrojmë. Lideri është simboli që reflekton shpirtin e një kombi, që krijon modelin e sjelljes së bashkëqytetarëve të vet. Ana përfaqëson një njerëz që përdor gjuhën më të ulët ndaj grave, ndaj zonjave, që prek dinjitetin e familjeve të tyre, që i lë me orë në pritje për të sfiduar aleatët apo ju mban leksione fyse europianëve. Përmes transparencës ne do t'i vëmë kufi këtij tipi pushtetari që kërkon pilula antidepresive për vendin e do ta bëjmë këtë para se depresioni i tij të kthehet në një depresion gjithkombëtar. Edhe në vitet apo ditët më të errët të opozitës tonë, kemi dalë para shqiptarëve kryelart dhe jemi rikthyer si shumicë morale dhe pastaj politike, jo duke u matur se kush e ka bashkëpozukun më të fortë, se kush ka bërë më shumë burg e kush ka qenë më fort në atë burg, por duke i nxjerrë këtyre kriminalëve, këtij llumi të shoqërisë, forcën e vërtet demokratëve që janë më të mirët, më popullorët, më të vendosurit, më të përkushtuarit, më të sinqertët, më qytetarët. Zoti bekoft Partinë Demokratike fitore.